Nderuar shikues, është radha për komunikimin ton tjetër, kësaj radhe me zonjën Albana Vokshi që vjen si kandidatur e Partisë Demokratike në pamundësi për që në studion ton. Ajo na flet nga terreni, besoj ka ndaluar diku. Zoja Vokshi, mirëdita, faleminderit që jeni me ne edhe sot. Faleminderit juve, jam në shtabin tim elektoral, tek zona ime. Fatkesisht këto minuta nuk do të mund t'ja kushtojmë që në hyrje a priori fushatës tuaj edhe impresioneve që keni nga njerëzit, por disa epizodeve të vështira si ngjarja e fundit e Elbasanit. Më thoni i gjykimin dhe iden tuaj, sa afekton procesin zgjedhor ky epizod tragjik që na vjen nga një qytet që në fakt ishte paralajmëruar veçmas nga Partia Demokratike? Në fakt ishte ajo çka ne si Parti Demokratike e kemi denoncuar prej ditësh, janë incidente të sajuara të qëllimshme nga Partia Socialiste, të cilat po synojnë që të intimidojnë qytetarët shqiptarë për të mos dalë e për të mos votuar. Kemi kaq ditë që të gjithë drejtuesit politik, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, pra drejtuesit politik të Partisë Demokratike, po denoncojmë të gjitha përpjekjet për shitblerjen e votës. Kemi, unë personalisht kam denoncuar të gjitha përpjekjet në dy njësitë administrative që unë mbuloj, i kam denoncuar mediatikisht, madje kam bërë edhe kallëzime penale në prokurorinë e posaçme SPAK. Duke pasur parasysh që Edi Rama vjen pas 8 vitesh dështime, pa mbajtur as edhe një premtim nga ato që ka bërë para 8 vitesh, duke mos siguruar as shëndetësi falas, as legalizime falas, as ulje të taksave, as arsim cilësor, as ekonomi të zhvilluar dhe as më pak ecje drejt procesit të integrimit evropian, tashmë po përpiqet që me të gjitha mënyrat, qoftë duke abuzuar me pushtetin, qoftë duke abuzuar me postet që ende mbajnë ministrat e tij apo drejtuesit e institucioneve të ndryshme, por duke përdorur edhe krimin e organizuar, eksponent të krimit të organizuar të cilët janë denoncuar nga Partia Demokratike në vijimësi, Edi Rama thjesht po mundohet ose të shantazhojë dhe të presionojë qytetarët shqiptar në këmbim të votës së tyre, ose t'ja u blej ato duke i vënë votës së çdo qytetari shqiptar një çmim. Zoja Vokshi, pra, do kthehemi edhe një herë te ngjarja në Elbasan, por më thatë se edhe në zonën tuaj, edhe ju personalisht keni bërë denoncimet, pra i keni çuar, i keni referuar këto çështje, shkeli i çuar ju në tavolinat në e SPAK dhe drejtësisë së re. Më thoni, cili ka qenë reagimi që keni marrë për të dalë më pas edhe te Elbasani ku kishte paralajmërime të kësaj natyre? Ajo çka unë kam evidentuar javët dhe ditët e fundit në përmjet informacioneve që kemi marrë nga strukturat, por edhe grupimeve të mbrojtjes, strukturave të mbrojtjes së votës, denoncimet janë nga më të ndryshmet, i kemi dorzuar, kallëzuar, i kemi denoncuar jo vetëm mediatikisht, por edhe institucionalisht me shpresë që drejtësia më së fundi do vihet dhe që të gjithë ata që janë përfshirë, zyrtar apo jo zyrtar, në krim elektoral, do shkojnë shumë shpejt para drejtësisë. Ajo që ka ne kërkojmë është që drejtësia të funksionojë, të socialin e vetë në mënyrë të theluar, në mënyrë profesionale. Është ajo që ka gjithë qytetarët shqiptarë shpresojnë dhe për të cilën i kanë besuar struktura e reja të drejtësisë, të asaj që ne konsiderojmë drejtësia e re. Deri më sot ka heshtje, deri më sot asgjë nuk është bërë në kuadër të denoncimeve dhe kallëzimeve institucionale që unë apo kolegët e mi kemi bërë në SPAK. Zavokshi, këtu dua të qëndrojmë tek strukturat e drejtësisë së re edhe mbrojtja e votës. Ju mbrëm në kushtet e detyrimit pas ngjarjes tragjike të Elbasanit, deklarua se keni një strukturë për mbrojtjen e votës që na rezultoi nga ngjarja djeshme të jetë armatosur. Çfarë është kjo strukturë? Në mungesë totale të institucioneve shtetërore, në mungesë totale të shtetit për të mbrojtur votën, të drejtën kushtetuese për të votuar të çdo qytetari shqiptar, atëherë pranë Partisë Demokratike janë krijuar struktura të posaçme, të përbëra nga profesionalistë të fushës, por jo vetëm,
të cilët vullnetarisht po punojnë në mënyrë të organizuar pranë degëve të ndryshme edhe pranë shtabeve të ndryshme të Partisë Demokratike për të marrë informacione, për të siguruar pra që dhe për të denoncuar ato çka tashmë quhet krim elektoral. Zoja Bokshi, a ka një bazament ligjor që e mbështet funksionimin e kësaj strukture dhe pse duhet jenë ata të armatosur? Kush e komandon këtë strukturë? Jo, nuk janë të armatosur. Kush e tha që janë të armatosur? Jo, na rezulton nga ngjarja e djeshme nëse nuk janë njerëz të na thonin. Është sharruar nga Zoti Bardhi, nuk janë të armatosur. Ato që kanë leje në mënyrë ligjore, mund ta mbajnë, janë ligjërisht të pajisur, duke ndjekur çdo procedurë ligjore nga institucionet përkatëse. Unë në shtabin tim nuk kam njerëz të armatosur. Por nëse do ishte, Zoti Bardhi mbrëm e ka sqaruar fare qartë, nëse dikush ka qenë i armatosur, ka qenë me leje të posaçme nga institucionet përkatëse. Pra, Zoti Paplekaj përbën një rast përjashtimor, strukturat ju i keni, por nuk janë të armatosur, apo më thoni, janë vullnetarë që mbrojnë votën. Të gjithë personat të organizuar në strukturat e mbrojtjes së votës janë profesionist, janë vullnetarë, qytetarë që vullnetarisht janë angazhuar pranë shtabeve dhe pranë strukturave të Partisë Demokratike për të bërë atë çka institucionet shtetërore, pra shteti në urdhrat e Ramës nuk po e bën, të siguroj që të evidentohen dhe të denoncohen të gjitha krimet elektorale. Dje në Elbasan, i cili vjen rasti i Elbasanit, i cili vjen mbas rastit të Kavajës, i cili vjen mbas rastit të Elbasanit tjetër apo incidenteve të tjera ku shteti ende nuk ka vepruar, është denoncuar në mënyrë duke ndjekur çdo procedurë ligjore nga strukturat e Partisë Demokratike dhe nga Zoti Bardhi. Është informuar në mënyrë të menjëhershme drejtori i policisë. Policia ka qenë në vendngjarje. Pse policia po hesht akoma? Ajo çka ne kërkojmë është që dhe policia dhe prokuroria, të gjitha strukturat pra, të bëjnë detyrën, të zbardhin, të bëjnë transparencë, t'i tregojnë publikut se kush qëndron mbas këtyre incidenteve, çfarë po kërkon Edi Rama duke insinuar situata të tilla. Zoja Bokshi, në fakt është e vërtetë deri në momentin që flasim nuk ka një version zyrtar nga autoritetet, por pritet nga momentin në moment një dalje nga policia e Elbasanit. Me sa duket e kemi, nëse ju keni kontuaj fizike do ta ndjekim bashkë.